Një ditë pasi presidenti Ilir Meta ju drejtua me një letër drejtuesve më të lartë të shtetit dhe ministrës së mbrojtjes Olta Gjaçka për të njohur me masat për të përballuar tërmetin apokaliptik që pritet të godas Ballkanin, ne ju drejtuam Institutit të Gjeoshkencave. Në këtë ditë martë fund korriku, në sallën e monitorimit të aktivitetit sismik, ne nuk gjetëm personat përkatës dhe pyetjet që kemi adresuar pas shqetësimit të presidentit Ilir Meta që pason parashikimin e sizmiologut grek mund të realizojë përmes telefonit. Sizmiologu Recep Koçi thot për News 24 se i gjithë Ballkani është i rrezikuar nga tërmetet, por nuk mund të përcaktohet dot momenti se kur pritet të bien. Jo vetëm ne, po i gjithë Ballkani është i rrezikuar nga tërmetet. Por nuk mund të themi dot se kur do jetë dita dhe ora që do të vijë tërmetet. Kështu që shkenca e sizmiologjisë deri sot e ka shumë vështirë për ta parashikuar. Mund të ndajmë dot në fikë se ku janë zonat që do të preken më shumë, ku janë zonat që preken më pak. Kështu që zonat jonë duke që në të jetar shumë një vogël. A është rrezikuar nga ngjarje sismike, të masive të ndryshme dhe në kohët pa përcaktuar. Presidenca përmes këshilltarit për sigurinë kombëtare i bëri thirrje kryeministrit Edi Rama të trajtojë me seriozitet shqetësimin e kreut të shtetit dhe të marrë masa përballë një fatkeqësie të mundshme natyrore, të parashikuar nga sizmiologu grek. Është detyrë thelbësore e njësoj institucioneve zinxhirit të shtetit shqiptar të vlerësojnë dhe të marrin masat për riskun potencial të një fatkeqësie natyrore që nuk është paralajmëruar nga presidenti i Republikës. U kujtojmë kryeministrit dhe ministrave se kanë për detyrë në zbatim të kushtetutës dhe ligjeve në fuqi të përgjigjen me seriozitet të plotë presidentit të Republikës mbi planin e masave në shërbim të qytetarëve. Në mungesë të reagimit serioz nga ana institucioneve, Berisha Qiri kujtoi pasojat e tërmetit që tronditi qarkun e Korçës një muaj më parë dhe pa aftësinë e dëshmuar nga qeveria në përballimin e pasojave.